Debate të mëdha ka pasur në Kuvend pasi konferenca e kryetarëve ka vendosur që të mos përfshinë rendite propozimin e Partisë Demokratike për hetim ndërkombëtar të aferës me Qez. Ish-kryetarja e Kuvendit Josefina Topalli ka kërkuar të futet në rend të ditës, kërkesa e cila ka ardhur nga Partia Demokratike. Debat në Kuvend pasi konferenca e kryetarëve vendosi të mos përfshinë rendite propozimin e Partisë Demokratike për hetim ndërkombëtar të aferës me Qez. Ish-kryetarja e Kuvendit Josefina Topalli kërkon të futet në rend të ditës kërkesa e ardhur nga Partia Demokratike. Në momentin që kryeministri Edi Rama nënshkroi marrëveshjen e Qezit, një vit përpara, në 2014, 2 orë më pas, u pranua statusi i vendit kandidat për Shqipërinë. Një marrëveshje tregtare, një skandal të tillë në historinë tonë nuk ka ndodhur kurrë. Dhe çfarë ndodh tjetër? Pikrisht pas deklaratës së kopat, Edi Rama i nervozum del në zalin e Amerikës. Dhe çfarë thotë? Nuk ka çështje Qez. Dhe është duk në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prej 2 javë, në vend që të thotë në Shqipëri dhe të përgjigjet shqiptarëve për 600 milion të falura për pushtetin e tij, për të marrë statusin e vendit kandidat. Ka një skandal më të madh se sa kaq, o zotë rinj deputet. Pse ajo qeveri është bosh? 15 ministra mungojnë. Ku është ministri i brendshëm? Natyrisht që kjo është qeveria A, 003, GG. Por Edi Rama nuk mund të fshihet. Nuk mund të fshihet në marrëveshjen tregtare që ka bërë në kurrizë të çdo qytetari shqiptar, një të cilin sot rëndon të paktë 1200 dollarë në kokën e tij, por e të familjes së tij. Ndaj, zoti kryetari i parlamentit, kjo është qeveria bosh e marrume, kjo është majoranca që nuk ka më shumë se sa 10 deputet, kryeministri është dukur sepse nuk ka kurajo të vinë këtu dhe t'i shpjegoj shqiptarëve marrëveshjen e turpit të skandalit më të madh. Tu natyrisht nuk ka më majorancë, nuk ka më qeveri, por sot nuk ka çështje tjetër përveç çështjes qes.